Përshëndetje të gjithve, po fillojmë lajmet orës 12 në RTK. Në marginat e samitit për paqen në Ukrainë që u mbajt në Zvicër, presidentja Vjosa Osmani pati takime të shumta. Një të tillë pati edhe me zyrtar të lartë amerikan me të cilët diskutoi për rëndësinë e rritjes së bashkëpunimit Kosovë-SHBA. Presidentja Osmani po ashtu është takuar me presidentin e Kenjas William Ruto në takimin tonë të tretë brenda një periudhe një vjeçare me presidentin e Kenjas William Ruto diskutuam sërish për avancimin e raporteve në mes të Republikës së Kosovës dhe Kenjas, ka shkruar presidenti Osman. Masat sankcionuese të vendosura nga Bashkimi Evropian vazhdojnë të jenë në fuqi, ndërsa nga qeveria e Kosovës janë shprehur optimist që masat do të hiqen gjatë kësaj jave. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi para disa ditësh deklaroi se kanë informata që raporti i Josep Borrellit do të jetë pozitiv dhe do të rekomandohet heqja e masave. Ecim tutje me rastin e shënimit të ditëlindjes 81 të profesorit dhe mendimtarit politik Ukshin Hoti, kryeministri Albin Kurti mori pjesë në ngjarjen e organizuar nga Lëvizja Vetëvendosje në nderim dhe kujtim të jetës dhe veprës së profesorit të shuar Ukshin Hoti, ku vizituan shtëpin muze në Krushë të Madhe. Në shtëpin muze të profesor Hotit, kryeministri Kurti ishte në shoqërinë edhe të veprimtarve të tjerë të cilët njohën personalisht Hotin. Kryeministri Kurti është informuar edhe për dokumentet shtesë për çka u pritet që së shpejti të botohet një libër. Ky libër do të mbështetet dhe botohet nga qeveria. Lëvizja Vetëvendosje në orën 18:18 organizon tubim me strukturat e veta në sallën 1 tetori në Prishtinë. Paqja zyrtare e komunës së Pejës në Facebook është përsëri në administrimin e hakerave. Në vend të aktiviteteve në faqen zyrtare të komunës së Pejës publikohen seriale spanjolle. Një gjë e tillë ju kishte ndodhur edhe pak javë më parë, por që faqja ishte rikthyer në menaxhimin e zyrtarëve të kësaj komune. Pas vdekjes meteorologut Syl Tahir Sylaj, presidentja Vjosa Osmani ka ngushëlluar familjen të afërmit, Universitetin e Prishtinës dhe Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës për ndarjen nga jeta të Tahir Sylajt. Edhe kryetari i kuvendit Glauko Njufca u ka shprehur ngushëllime familjarëve të profesorit dhe meteorologut Tahir Sylaj. Konjufca ka thënë se Tahir Sylaj ishte një emër i shuar i meteorologjisë. E kreu i AK-s Ramush Haradinaj është shprehur i pikëlluar për vdekjen e Tahir Sylajt, eksperti i meteorologjisë. Ai thot se Tahir Sylaj vjen nga një familje adhetare që u dëshmua në shumë breza. Në njoftim të familjes thuhet se për detajet e varrimit do të njoftoheni me kohë. Tahir Sylaj ka qenë profesor në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Bujqësisë dhe të Veterinarisë dhe drejtori i Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Federata e futbollit e Kosovës ka njoftuar se ka dorëzuar ankesë zyrtare në UEFA për shkak të shfaqjes së flamujve, sloganëve dhe thirrjeve politike shoviniste dhe raciste nga tifozët serb kundër Kosovës gjatë ndeshjes Serbi-Angli e vlefshme për Euro 2024. FFK thekson se shfaqja e papenguar e mesazheve dhe thirrjeve të tilla në një event madhor si Euro 2024 është e pakuptimt dhe absurde. Këto thirrje, sipas FFK-s, dëshmojnë urrëtitjen e mbjellë në opinionin publik në Serbi ndaj fqinjeve të saj. Në ankesën e paraqitur, FFK ka dorëzuar të gjitha dëshmitë e nevojshme dhe ka kërkuar masa të rrepta disiplinore ndaj Federatës së Futbollit të Serbisë, e cila është recidiviste në raste të tilla. Federata e futbollit e Kosovës gjithashtu ka kërkuar vigjilencë nga organizatori për të evituar shfaqjen e banderollave të tilla në ndeshjet e ardhshme, pasi ato përbëjnë shkelje të rënd të rregullave të UEFA-s, thuhet në mes thirrjesh në reagimin e FFK-s. Denoncimi i pauzave taktike të luftës në Gaz nga kryeministri Benjamin Netanyahu kanë gjallur përqarjet në qeverinë e Izraelit.
Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu kritikoi planet e shpallura nga ushtria të dielën për të zbatuar pauza taktike ditore në luftimet përgjatë një prej rrugëve kryesore në Gaza për të lehtësuar dërgimin e ndihmave në enklavën palestineze. Ushtria kishte njoftuar pauza ditore nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 16 pasdite në zonën nga kalimi Kerem Shalom deri në rrugën Salal al-Din dhe më pas në drejtim të veriut. Kur kryeministri dëgjoi raportet e një pauze humanitare 11 orëshe në mëngjes, ai u drejtua sekretarit të tij ushtarak dhe ja bëri të qartë se kjo ishte e papranueshme për të, ka bërë të ditur një zyrtar izraelit. Ushtria sqaroi se operacionet normale do të vazhdojnë në Rafa, që ka qenë fokusi kryesor i saj në Gazën Jugore, ku 8 ushtar u vranë të shtunën. Reagimi Netanyahu nënvizoi tensionet politike lidhur me çështjen e ndihmave që vijnë në Gaza, ku organizatat ndërkombëtare kanë paralajmëruar për një krizë humanitare në rritje. Ministri i Sigurisë Kombëtare Itamar Ben-Gvir, i cili drejton një nga partitë fetare nacionaliste në koalicionin qeverisës të Netanyahut, denoncoi idenë një pauze taktike duke thënë se kushdo që vendosi ishte një budallaq që duhet ta humbiste punën. Mosmarrveshja ishte e fundit në një seri përplasjesh mes anëtarëve të koalicionit dhe ushtrisë rreth drejtimit të luftës tani në muajin e saj të nëntë. Ajo erdhi një javë pasi ish generali i qendrës Benny Gantz u largua nga qeveria duke akuzuar Netanyahu se nuk kishte strategji efektive në Gaza. Me informacionet nga bota e kemi përfunduar edhe këtë edicion, për këto dhe zhvillimet e tjera takohemi në orën 13:00. Deri atëherë, miru pafshim.